Kampionati ka hyrë në një rjedh interesante. Skuadrat kanë përpara objektivat e sezonit dhe presionin për të marrë maksimumin. Skënderbeu ruan ritmin e kreut, ndërsa Kuksi, Partizani dhe Tirana kërkojnë të mos gabojnë më. Rivalitete dhe përplasje interesante, gola dhe moviol profesionale, debate dhe diskutime nga specialistë dhe protagonistë të fushës, tema e ditës dhe lidhje direkte. Të gjitha në një mbrëmje të vetme, në programin më të ndjekur sportiv, Fair Play, një emision nga gazetarja Enkelejda Zeko, të dielën, ora 22, në News 24.